Så här pysin se ka po të vjen motivi dhe energjia për me gjithë majve të botës. E asnjëherë nuk pe kam përgjigjen e njëjtë. Është pak a shumë si me mpyt pse po jeton. Kam gjitur dhe maja tjera në Evropë, por në gjitja në majën më të lartë të tokës është të ndjenjë një papërshkryshme. Pre aty, sa e vogël mu duk bota, e sa të parënsishme mu dukën grinje dhe luftnat mes njerëzve. Dhe ky, mësimi i paqes dhe dashnis është motivi që më shtyjnë matutje me në gjitë majëve tjera në për botë. Në botë janë gjithse 14 maja, mbi 8000 metra, dhe të gjitha janë në varmalin e Himalajave. Qëllimi im është që të ngjitem në 12 maja të mbetura për 6 vitet e ardhshme. Në vitin 2018, du me ngjit në 2 maja, Lhotse dhe K2. 2 majat janë shumë të vështira, e sidomos K2, e cila konsiderohet si maja më e rrezikshme në botë. Prandaj tash, më është një ëndër. Nëpërmjet ekspeditave të mia, unë du t'i promovoj bjeshkët dhe natyrën e Kosovës dhe Shqipërisë në mbarë botën. Du me frumzu njerës që ta shohin jetën si mundësi për të pushtuar maja, pavarësisht cilat janë majat e tyre. E gjithashtu du që ekspeditat e mia të shihen si arritje e kombit shqiptar në tërsi, duke i vajtur flamurit e Kosovës dhe Shqipërisë në përmajet më të larta të botës. Prandaj, më duhet rëqaja juaj. Jeta është sfit dhe sfidat jënë më në poshtë. Unë jam Uta Ibrahimi.